Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se lista publikuar nga Homeland Justice me identitetin e qytetarëve shqiptar që janë në ndjekje policore është e pavërtet. Gjatë seancës plenare, shefi i qeverisë Rama theksoi se lista nuk ka lidhje me sistemin e policisë me MEX dhe e gjitha është montazh. Me një listë të fotomontuar ku përzihen kriminal me politikan me gazetar, fut në vorbul një dynja të tërë që fillon dhe hedh dyshime, që fillon edhe hedh teza dhe hipoteza. Nuk ka teren më pjellor për çdo lloj veprimi dashakeq ndaj vendit ton, sesa kanalet, portalet dhe sesa ju. Ajo që ka dal nuk është sistemi MEMEX i Ministrisë Brendshme. Kaq e thjesht është. Shefi i qeverisë përsëriti se sulmi i hakerëve të sponsorizuar nga Irani nuk ia ka arritur qëllimit dhe Shqipëria i ka mbrojtur informacione sensitive. Faktikisht, asgjë realisht sensitive nuk është marrë dhe nuk ka asnjë lloj vlere në sensin e sensitivitetit, sepse ne kemi ende proces për digitalizimin e një pjesë të madhe të arkivave, që do të thotë që nuk kemi gjëra me sensitivitet veçantë në infrastrukturën digitale. Sipas kryeministrit, edhe pse vendi ynë është sulmuar nga katër grupet fuqishme hakerash të sponsorizuar nga Irani, sistemet digjitale i kanë rezistuar sulmit.